geloată asta, nu Eliza, se Eliza în muzicurienie, se profesorești, se artiste, punctoare, arhitecte, designere. Da. Atât de ca. Po, în sfânt de nine, dar se curată urmă pavilionit të Republikës Kosovës në Benetik. Që, dhe më thonë, me sigurit s'paku që këmë për cilë tri pavilionit e Kosovës në ndimin të jam, mështë në dhëmë për parim e gzimi, ka qenë pavilioni ma maj me ndumë dhe maj mire e zukëtum po se po, po dhe më prapë storin në rapa që ka dhane dhe që pesoj Eliza pak ka me folë për ta, për ndoshta ma shumë ka me folë edhe të shtunën kërë e kena dhe prezentimin e libri, ku ka me prezentu edhe libri në Bienalës. Po të pato shumë me zgjatën Elisa. Me qenë pjesë një festivali cili dhe që ka bu historinë vetë në Kosovë edhe krijon mundësi jo vetëm për neve, si njerës që kontribuojmë një institucionet caktune ku diskutohet për arkitekturën edhe mundohemi me zhvillu debate të reja për arkitekturën ose mundohemi përgatit njerës tri që mirën me arkitekturën me aqë sa mundemi edhe sa kemi kapacitet edhe hapsinore edhe në format të tjera, por edhe për tritë, më thonë që atë copën edhe dëshiren që nuk mujnë me realizu, duke mos mujnë me levizja ashtë Kosovës, të pja u kjenë këtu për mes njerëzve të ndryshëm, për me pasë që ka ndodhë në botë, edhe cilat janë procese, cilat janë debatë për arkitekturës. Në këtë rast, kur jemi të arkitektura, tema e si vjetë me që lidhët me të shkruarit në arkitekturë, ose arkitekturën e shkruar, së po di gjush me përkëthyrë të mamë, mendoj që është po ashtu një prej çështjeve që shumë e rëndësishme u diskutu dhe me fillu edhe me reflektu sidomos në Kosovë. Pse? Sepse edhe në shkollën prej nga unë vi, në fakt ti përpak kemi folë për arkitekturë, ti përpak kemi shkru për arkitekturë, sepse koncepti ose kurikula e shkollës ka qenë tillë ma shumë orientume në aspektin e dizajnit, në aspektin teknik, po jo edhe në aspektin e mendimit kritik, ose të zhvillimeve sociale që lidhen me arkitekturën dhe me qytetin në përgjithësi. Kjo s'do të thotë që na nuk e kemi pasuru këtë kurikul pas luftës në Kosovë, por që mendoj që i ka ende shumë për me më bo, edhe kjo është arsyeja pse kam pasur qejf me prej pak një dimension personal, se qysh kam fillu pak me reflektu për këtë çështje edhe me shkru vetë, edhe pavetdijshëm, është ka ndodhur krejt ajsan, edhe mandej qysh kam kuptuar se është me rëndësi që ne duhemi me thonë ato që kaminojmë edhe që kanë për qytetin tonë ose për profesionin tonë, me aqë sa kemi mundësi me kontribu, sepse shpesher jemi të përjashtum prej proceseve të vendimarjes, nuk kemi pjesë e procesit për arsye të caktume, nuk lejojnë rrethanat ose nuk zhvillohet procesi si kërkohet në bazë ligjeve të reja në fuqi, ku komuniteti, jo vetëm profesional, po komunitetin përgjithsisht e dashme që i përfshim prej fillimit procesit, edhe ne mande heshtim për shumë fenomene ose për shumë parregullsi ose për shumë pak natësi që i kemi, sepse në momentin që flasim, mund me kryuar miqësi me dikon për diçka ose për diçka tjetër. Mendoj që është moment shumë i mirë këj festival me këtë temë, me reflektu mbi ato se që ka ne jemi, dhe më thonë në shoqëri, që fa roli kemi në shoqëri, ne s'kemi rol vetëm me dizajnu hapësira për njerëzit, ne kemi rol me formësu komplet jetën e njerëzit, sepse ato që ka vojnë në arkitektur, dhe më thonë ne formësojmë gjithë mjedisin ku jetojmë prej momentit kër dikush lindë në spital, dhe a shtëpia e fundit, të më thonë, të varezat në qytet. Pra ndaj, diskutimi për arkitekturën është jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe është i rëndësishëm në Kosovë që me e qitë në një nivel tjetër të komunikimi publik, sepse jemi dëshmitarë që gjithë shka që flitet me njëherë personalizohet, edhe keq kuptohet, edhe keq interpretohet. Pa desh me zgjatë, prezentimin teme ku në titullu Qytetit e Dashuria, për dy arsye, e para për fenomenin që shumë pak flasim për dashurin në raport me ato se që ka prodhojmë edhe që ka bojmë edhe në raport me qytetin ku jemi, ku përkasim ose në qytetin që kemi vendosë me jetu ose me umishnu me ta. Edhe e dyta për faktin që do t'a zbrejmë avonë. E mandej do dalim sigurisht dhe të pjesa e bienalës dhe arkitekturës. Është me rëndësi me diskutu sepse në kohët e fundit ka shumë mendimtar ose teoricient të shkencave urbane që flasin në raport me dashurinë dhe me qytetin edhe
edhe na shumisën prej diskutimeve flitet se si edhe në aspektin e qeverisjes lokale, edhe në diskutimet për arkitekturën, vazhdon debati me qenë ma shumë orientu në aspektin teknik, edhe për tarifura teknologjike, më thonë, arkitektura e menqur, më thonë, krejtë mundësi që ne i kemi prej zhvillimeve teknologjike që janë jashtëzakonshme dhe që janë ndihmojnë profesionin tonë dhe mirëqenjen tonë dhe krijojnë qytetet tona, krijojnë mundësi që qytetet ma me qenë ma të jetushme, edhe ma të pasuna, por harrojmë dimensionin rëndësishëm jetësor, domethënë dashurinë në relacion me gjithçka që na bën në qytet, qoftë si aktor kryesor, këtë rast si arkitekt, ose edhe si qytetar, kur ne shpesh me qenë edhe si shikues në një ngjarje të caktuar, spektator, sepse qyteti është skena ku ndodhin këto gjëra. Edhe na nuk mund të qenë çdo herë pjesë e skenës. Në një herë jemi i rolit viktor, në një herë jemi pjesëmarrës, në një herë jemi spektator, po gjithmonë nuk duhet me harru një send që është shumë i rëndësishëm. Raportin që e kemi për qytetin e përgjithsinë tonë qytetare që e kemi ka shi qytetit. Unë i përkas një gjenerate që është shkollu në sistemi paralel të edukimit në vitet e 90-ta, kur kemi qenë të përjashtum prej institucioneve zyrtare të shkollimit, të më thonë fakultetit të arkitekturës në atë kohë. Edhe nëse këm përjetu që është me studiu në objektin zyrtar, krejt shkollimi im ka qenë në shkollë shtëpi, edhe deri pas luftës, kur veç provimet e fundit i kom përfundu në fakultet, por që pas luftës më është donë mundësia me studiu tutje në Belgjik, pastaj së voni edhe në Graz në studimet e doktoraturës, edhe me plëcu vetën për shumë mangësi që ne i kemi pas në atë kohë, e që nështë ta nuk i kemi ditë, sepse rrethonat kanë qenë tila. Ne s'kemi pas libra prej ku me mësu, s'ka pas kur gjuhë në gjuhën Shqipe të shkrume për arkitekturë, më vjen keq që edhe sot ka te për pak në Shqip të shkrume për arkitekturë, edhe ato që ekzistojnë shumë pak kanë vlerësim, në më thonë që të pak të një zbrastit vogël i përmbushin. Dhe e dyta, edhe kur kom fillu me mendu se që ka duhet me bu në profesionin tem, si të mos kur kom qenë në Belgjik, në magistratur, kom mendu që duna me shkru, sepse ne në studimet, mas luftës, kur kom fillu me punu në fakultet, kemi pas shumë të rëndësishme me fillu me zhvillu debatin për arkitekturë dhe për qytet. Edhe qysh mund është me kërku prej studentve me bu një seminar, ose një esej, ose një reflektim, ose interpretim në proceset urbane, kur ti vetë kurse ki po qatë sen. Kështu që nuk më ka ardhë me fillu prej zeros, edhe një herë, edhe me kuptu sos di, edhe më janis me mësu edhe një herë për fillimit, edhe me lexu, edhe vazhdoj me bua cen, sepse ka qenë një moment shumë i rëndësishëm një jetë, me kuptu që na nuk muj me izotnu edhe me i ditë krej gjanat, po e rëndësishëm është me vazhdu, me dosht, me punu edhe me u zhvillu, edhe mës me ndalu as një herë. Edhe kom vendosë që temën tem magistraturës me bu për Prishtinën. Edhe mas një dy muaj u lumtimi e kom kuptu që ka tepër pak të shkrume për Prishtinën në kontekst urban, edhe se kom kuptu pse, po më ndej kur i analizon rrethonat politike, kontekstin geografik, historik, fillon edhe kuptan shkollën, kur është temelu, dhe me thonë që është vonë në 78-ën, kuptan që s'ka pas edhe kush, edhe ato që në shkru kanë qenë shkrume prej akterve që kanë jetu në Beograd ose në Zagreb, por jo prej akterve lokal. Kështu që mundësia që na drejtojmë kur t'i analizojmë qytet ka qenë gjithmonë ndoshta edhe dezorientuese, sepse njeriu kur shkruan pavarësisht në kuptim teorik ose edhe profesional, gjithmonë mundet me pas edhe një dozë edhe emocionale në atë shkrimi, e që mendoj që është megjithatë e rëndësishme për me e respektu edhe me hulumtuesi të tillë. Por në këtë rast ka qenë një pyetje shumë e rëndësishme që ka bënë menu profesori im, mentori im, Louis Albrecht, më ka pyet, a je sigur që do me bëtë temën tonë, sepse ati ju kom dukë që jam jo serioze në ato se që ka pëtu me bëhë. Edhe një kom të regu që s'ka që këru me përgjo. Edhe, okej, më ka thonë atërë, nëse dënë me bëhë këtë punë, ka një mënyrë sët, është një metodologi, storytelling, edhe metodologi in planning, edhe ma ka ofru si mundësi për me e shpletu, me e shtjelu, edhe ma ndjej nëse muaj rëfimin ta me bazun në atë metodologi, duke u mundu që mungesën e informatave për qytetin, statistikave për qytetin, me e plëtsu me intervista, me rëfimet të tjera, me poezit që janë shkru për qytet, edhe me shumë elementet të tjera, që reflektojnë bëj qytetin e Prishtinës në këtë rrasë, sepse ka qenë temaj me për Prishtinën. Dhe mund kjo më ka ndimu shumë, sepse në fakt unë Prishtinën e vërtet e kom njëftu në Belgjikë. Sepse kur kom studiu në shkollë, na kemi praktiku në fletat borda, tabula rasa, për dy arsye, e para sepse ka qenë plan programi i tillë, edhe e dyta sepse s'kemi pas mundësi me dalë në teren edhe me bodi që kanë teren që u shbën një sëtë me hullumtu, sepse ka qenë kontekst shumë i zërshëm politik në
Kjo ka qenë kthesa jame në përgjithësi, siç ka qenë shef dhe çka më bën profesion, duke qenë gjithmonë kam qenë natyrë më shumë sociale se sa teknike. Edhe gjithmonë jam të kur pse s'jam teknike, edhe në fund kam filluar me kuptu që aha, që kjo është çka pas na qet me bodë, çka më bodë, dhe s'm vjen hiç marrë me thonë që s'du më kon njëri teknik, po du më qenë më shumë orientuar në dimensionin sociokulturor në qytet. Edhe prej atë ka filluar një rrugëtim i ri jami. Kur jam kthyer në Kosovë, edhe duke qenë që qyteti jam ose qyteti i familjes son, qyteti socialist, ka filluar me u transformuar çaq shpejt pas luftës, edhe na kemi qenë të pafuqishëm ndikun ato ndryshime, për të mirë ose për të keq. Atëherë kam menduar me shkruaj. Thjesht me shkruaj, veç me fol se çka njihune edhe çka po ndodh në qytet. Edhe kam filluar me shkruaj dhe ndërkohë mandej këto shkrimet e mia në gazetën ditore, ju mbon një far ditori urban. Edhe kanë qenë të rregullta çdo javë, domethënë të shtunave në gazetën Express, dhe mandej në një tjetër gazetë në Zëri, deri në momentin kur një nga profesorët e mi më ka thonë, pse s'i bëm krejt bashkë edhe me i bo liber, sepse ju krejt njerëzit kanë brimi mi lexu, edhe mi pa, edhe nështë në një kontekst tjetër kohor, to mu i në pas kuptim tjetër për gjeneratat e reja. Kështu që unë kom përfundu me një liber për Prishtinën krejt padoshje, veç prej dashnisë që e kom pas për venin edhe që s'ko mujtë mu pajtu që gabimet që jënë bom mas luftës e dytë botërore në Prishtinë, ku qyteti otoman në shkatru tërsisht për me ndërtu një kuror të qytetit modern, ne i kemi bodhe ma shumë edhe ma keqë mas luftës së fundit të vitit 1999. Kështu që libri rëfen për tri dimenzione, rëfen për identitetin dhe qytetin, ose për kujtesën kolektive, edhe rëndësinë e saj për qytetin, rëfen për qytetin e premtuar, ose premtimet që i bëjnë kryetarët e qytetit, ose ata që dëshirojnë me qenë kryetarë në të armen, edhe qysh ato harrohen kur janë në pushtet, edhe rëfen për imaginatën dhe qytetin, ose soft verin e qytetit, më thonë, që atë energjin që e prodhën qytetit, më thonë, sepse qyteti e keni mësu edhe ju që janë në arkitekture, profesori Lire përmend, 100 herë edhe vazhdojmë me përmend, edhe në vazhdojmë me përmend, një fjali shumë të thjeshtë, më thonë që qyteti është produkti kulturës sonë edhe mënyra që ne e prodhojmë, është mënyra që na formëson neve dashtë e padashtë edhe gjeneratat e reja. Kështu që kjo ka qenë marrëdhënia jame me qytetin edhe një kontribut tepër i vogël edhe shumë modest për ato se çka nënkupton qyteti për mua, për njohjen tem me qytetin në një kontekst krejt tjetër, për dashninë tem për qytetin e dikurshëm që e kom njoftu, për qytetin që e kom përjetu si fëmijë dhe që nuk ekziston mos e zhduket çdo ditë para syve të mia dhe smoj me bukur gjë, edhe për ëndrat që i kom për një qytet që kish shumë me qenë gjithë përfshirës edhe ma i jetushëm edhe ma i kamshëm edhe ma misur me krejtni. Pika tjetër, dhe më thonë prej qytetit dhe dashuris, është qyteti është gjithkon, edhe po kthehemi prapë 80-tat, duke qenë që më ka besu një detyrë për me përfaqësu Kosovën në Bienalin e Venedikut, përshka jam shumë mirënjohëse, edhe komisionerës, Jona Shyti edhe Ministrit të Kulturës, Zotri Kujtim Gashi. Edhe nuk e dija ka qenë rasti, apo që përdi, nështë e kemi mendu si të tilë me u lidhë me vitet e në veta dhe me u rikëthy edhe njerë me pa vetën në pasqyrë, se qka kanë qenë ato vite edhe qka kemi përfitune nga ato vite, po dhe qka kemi mungesa edhe pikat të zeza që i trashëgojmë prea saj periude, kur kemi qenë të përjashtun nga objekte edhe institucionet publike edhe zyrtare, dhe më thonë. Qyteti është gjithkond, sepse kur kemi mendu se cilat janë hapsirat e lira në kontekst me temën e përgjithshme të Bienales, edhe duke lokalizua temë pastaj me përkthy në kontekstin kosovar, pyetja e me parë ka qenë që nëse punojmë për të mëdhejta, cilat janë hapsirat e lira që janë prodhu në Kosovë në vitet e mëdhejta, që ka nëmë kuptojnë ato, që është janë realizu ato, kush i ka realizu ato, dhe pse, cilat janë elementet që mujnë me i prezentu që të hapsina, më thonë që identifikojmë, që shohim një element, sa këtu më thonë po, kjo është produkt i viteve të mëdhejta, edhe cilat janë paternat ose modelet socio-hapsinore që janë prodhu pikërisht për shkak të viteve të mëdhejta. Në kuptimin material ose fizik, qyteti është shumë i padukshëm se çka kanë qenë vitet e mëdhejta, është shumë zërë me lexu. Po nëse fillojmë edhe, ishme thonë, gropojmë pak ma shumë, edhe nalëm në elemente që nështë ta ka njëherë mujnë me qenë ti për pak të rëndësishme ose fare pa rëndësi për neve, fillojmë edhe identifikojmë gjana që mujnë me e kriju një rëfim të hatashëm për ato vite,
me shpalos, për më thonë, një energji tjash zakonshme të aty në viteve që e ka prodhun një patern komplete paralele në një qytet ose një pëlhur të re urbane mbi një qytet që ka ekzistu e që ka qenë dyqysh si i padukshëm, si një farë qytet i padukshëm në qytetin ekzistus, i cili ka pas kuptim të ndryshëm për 2 ethnit. Nëse në të njëjtën kohë kishim intervistu një serb që ka jetuar në Prishtinë atë kohë dhe një shqiptar, pikat e referimit, shenjimit, qytet, vendet ku frekuentojnë, ku ata mblidhen, ku socializohen ose ku shkojnë në punë ose në shkollë, kanë qenë totalisht të ndryshme. Do me thonë, qyteti i Prishtinës ka qenë një farë qyteti dual, që hapsinat publike në shumë raste kanë qenë vetëm hapsira, do me thonë, kalimi, ose te kalimi, po jo dhe bashkëveprimi me disë dy etnive. Kështu që të elementet e forta, për mu, edhe mandej edhe me ekipin, kërë kemi diskutu, pro e kontra, është pak e rëndësishme, do me thonë, një prej elementeve që është qënë atë periudë dhe që mui me diskutu ka qenë shtëpia. Pse shtëpia? Sepse në momentin kur kemi qenë përjashtu, krejt sfera publike shqiptarëve është realizu në mrenda shtëpive private. Banka e shkollës si një farë elementi që ka fillu dhe u hi gjithkon, edhe që neve me gjithat që kemi këndu për bankat shkollore e si kemi pas me ndërvite, ma dhe i dvonë të kemë bo në këto shpia shkolla, ka qenë element i rëndësishtë në i memorjës. Edhe sateliti si një farë elementi i cili ka qenë dhe rejona ose një farë vrime prej cilës ne kemi dalë, kemi ikë prej kontekstit aktual, jemi shkëput për me pa gjana treja, për me shiju një farë jetë që kemi pas në ndra, që s'kemi pas mundësime realizu në Kosovë, edhe ajo ma ne ka ndiku edhe formësimin tonë kulturor, muzikor, të veshjes, të shijeve tona, perceptimeve tona, etjera. Por jo vetëm për kaq, për sateliti dhe për arsye që ne kemi marrë informata për vetë ato se që ndodhë në Kosovë pikërisht rreth e rrotull, sepse televizioni shqiptar në atë kohë, në Shqipëri, në Tiranë, ka kriju mundësi kohore 2, kohore 6, gjithë dhe ditë për me pas lajme për Kosovë. Të elementet e buta që i kemi diskutu bashkë me ekipin, në më thonë një prej elementet normalisht është historia orale ose bojore, pse, sepse kjo histori nuk është e legjitimume, nuk është e zyrtarizume asë sot prej neve, ka mbetë kështu në përsirtar privat, në përshtëpi private, edhe mendoj që është koha e duhet që ne këto rëfim me i sjell, me i regjistru edhe me i pa perspektivat e ndryshme dhe përjetimet e ndryshme të njerëzve në vitet e 90. Arti, si një farë platforme e adresimit ose manifestimit pak nacive tona, arti alternativ pastaj, duke qenë që ka qenë i përjashtum prej hapsirave zyrtare të artit, galerive, arti akademik, dhe më thonë nuk është më hapsira e vetme ku duesh me qenë artist vetëm nëse e krynë akademinë e arteve, po fillën dhe më thonë skena prej poshtë nalt, ku njerës të ndryshëm dhe më thonë me mundësi të ndryshme shprejse e shumëzën artin për me tregu rëfimin për Kosovën. Muzika po ashtu, fotografit e ndryshme, gjithsesi fotografit prej sirtarve personal, ose dhe fotografe në atë kohë që kam punu për mediat e Kosovës, video të ndryshme, arkivat edhe dokumentimi. Ky është fakulteti arkitekturës, ku ne kemi kry fakultetin. Faktikisht kemi absolvu, vetëm disa provime. Ka këto njerëz që po besoj të gjendëratës sime dhe profesorin Pesha, që kanë do mësem aty. Së pisho kritë me. Për ti, ju pash kërëllet. Që kanë do mësem, këndërtes, kjo është shtëpia e Ilas Krasniqit në lagjen Dragodoni, ose Arbëria sot, dhe nuk ka qene vetë mja shtëpi që e ka përbrendësu Fakultetin e Arkitekturës, për ka dhe disa shtëpia, dhe më thonë, të tjera, të cilat e kanë plotësu, dhe më thonë, hapsinën që i është nevojit Fakultetit e Arkitekturës për me mundësu, dhe më thonë, akomodimin tonë gjatë orarit të mësimit. Balkoni që përsheni aty ka qenë hapsira jonë për shumë qëllime, se s'kemi pas hapsirë tjetër, shtu që dimër e verë në kemi qëndru në atë balkon. Dhe sateliti, si vishë një farë pamje për me kuptu që ka qenë ti për shumë e ledzushme në pejsajin urban se ku jetojnë shqiptarët. Nëse dikush ka desht me ledzu se, aha, ta shosë në cilat lagji ku ka ma shumë shqiptarët dhe ku ka ma shumë sërë, pavarësisht e emrave dhe mbi emrave, në basë satelitave kanë mujtë me ledzu ku jënë grupun cilat etni edhe cilat lagji jënë etnikisht pastra. Dhe kjo është arsyja, pëse na e kemi marë shpinë, dhe më tonë si një farë hapsine kryesore, edhe kemi deshë në pavilionin e Kosovës në Benedik, pavilioni jonë me qenë një shpi, e cila e përbrëndësën të jashtëmen, ose sferën publike, në një kuti, dhe përdo në një hapsire të brëndshme. Edhe sateliti si i tilë,
dhe më thonë edhe në këtë ras ka himrana, duke qenë që krejt hapsirën në jashmë ose hapsirën publike që na ka mungu edhe e kemi shfrytzu veç me protestu në shumicën e rasteve, e kemi përbrendë sumrën Ani Kutia dhe Ani Kutia ka reprezentu një copë të qytetit dhe shumë kutia në qytet ose satelita hapsinor të vogla në qytet, në periferi, e kanë kallëzu që atë rëfimin e plot për Prishtinën paralele të viteve të 90. Në këtë rast, shpia është bu një farë hapsire heterotopike për faktin që nuk ka qenë më veç shpi, po ka pas raste kur ka përbrendësu shumë funksione. Edhe ka qenë shkollë, ka qenë edhe restoran rami ose biljarda, kemi raste caktume që i kemi hulumtu që mërëna një dite i ka përbrendësu 2-3 funksione. Kështu që për këtë arsye, përveç shtëpis satelitit, që vinë si elemente që i kemi identifiku, kemi desh një përdor edhe dy elemente të tjera që vinë si parime të, ose principe të aspektit heterotopit, që është pasqyrja, të më thonë që e prezenton si të tilë, edhe tapeti ose tepihu. Po në këtë rast, tepihu jo si një farë cupe që e bjen kopshtin mrena shpis, por komplet një farë inversi soj, komplet qytetin mrena një kutije të vogël. Në këtë njërë për neve, gjdo shpi e ka prezentu një sopë qytetit, kështu që krej qytetit ju bu një farë familje e madhe, dhe shpia ju bu një farë sinonimi ose një farë kompenzimi për qytetit. Në këtë rrugëtim kemi diskutu dy koncepte, konceptin e pari cili e bjen edhe komplet qytetin mrena me hartën paralele, në Prishtinën paralele e vetë viteve 90-ta, dhe me pasqyrë në mur, po vetëm në dy mure anësore, në idene një farë dritën e fund të tunelit, dhe më thonë një farë rrugëtimin që e tregon rrugëtimin tonë drejt një qëllimi caktum, ka hëndrita. Dhe koncepti i dytë, natyrisht me satelit sipër gjithmonë, sepse sateliti ka qenë një farë strehe e jona, dhe më thonë, puna e mi ushqy, ose një farë pjatë ushqy se jona, në optimin shpirtnor. Edhe koncepti tjetër i cili vjen me pasqyrë poshtë në pot, edhe e kryon inversin e satelitave se hapsirës qasaj virtuale, qysh na kemi jetu, qysh fizikisht kemi qenë qytet, po nuk kemi jetu qytetin, se kemi përjetu qytetin, kemi jetu dyqysh koka tona e në satelitet dhe krejt ondra tona dhe qatë manifestimin tonë dhe problemet tona e mundu me qitë i kalzu në përmes satelitit. Edhe ideja me kryu qatë presionin ose qëndrimin pezull, do më thome na një hapsine. Mas shumë diskutimeve me grupin, kemi orë në përfundim që mi gërshetu këto dy koncepte edhe me orë të koncepti ku ne kemi një kuti, një shpit vogël, e cila për brenda është komplet me pasqyre, e cila e zgjaton, dhe më thonë, hapsinën, kuptim psikologik ose edhe optik, po jo dhe fizik, sepse pasqyra në një të në kohë, dhe më thonë, është edhe muri edhe barierë dhe një farë balafaqime me vetë vetën, edhe përderisa komplet qatë paralelizmin, dhe më thonë, e kontekstualizojmë, dhe më thonë, edhe e bimë në Kosovë për mes tapetit, sepse tapetit me gjithat, është një farë hapsire qëndrore mrena dhumave tona edhe vazhdojnë me tregu që atë ngrohtësinë e shpisë, sepse nuk mund me paramenu halon shpinë pa një tapet, edhe për me kryu që të ngrohtësinë mrena shpisë dhe me tregu që ajo është një shpi, po jo është hapsirë publike dhe të njëtën ku shpi, dhe ku është ajo shpi, ideja ka qenë që tapeti me qenë me hartën e qytetit Prishtinës me pikat paralele. Për derisa e jashtëmja, ka qenë një farë imazhi me tullat e kuqe, jo si diçka që e identifikon veç Kosovën, sepse këso lloj imazhesh kemi gjithkohon, po ma shumë në kuptim edhe metaforik, duke qenë që këto shpia kur i kanë përbrendësu funksionet publike, cili do qoftë ai shkollë, ose spital, ose galeri, ose qka do qoftë tjetër, ose kafene, kam fillu edhe me u ndryshu tipologjit, ashputat, ose vetë, dhe më thonë, struktura e shpis, duke shtu hapsira për shkak të nevojës, edhe duke mos i krye ato nga jashtë, sepse kanë qenë rrethonat edhe ekonomike të vështira. Dhe kjo ka qenë një farë arsye që shpia jonë, dhe më thonë, është gjithmonë dyqysh on the making, të u bo, të u rritë, të u zgjënë, për shkak që i pranëm funksionet e jashtë këtë. Kjo është vizualizu, që mundet me uduk pavilioni. Kjo moment ka qenë moment shumë i rëndësishëm që na pastaj me fillu me hullumtu, edhe me hapsirizu ku kanë qenë këto shtëpi, edhe qyshën distribu ato në kuptim hapsinor në qytetin e Prishtinës. Dhe nuk kanë qenë pa arsye, sepse kur ishe lagjet ku kanë qenë të distribume, fillon me kuptu që në ato lagje struktura etnike ka qenë, dhe më thonë, shumë ma e pasër dhe sa në lagjet ku ka qenë të urbanizume, ku struktura etnike ka qenë shumë ma e përzime. Nëse i shikoni në kuptim urbanistik, Ulpiana dhe Dardania, dhe më thonë, kjo këtu, edhe kjo këtu,
Domethënë, edhe lapishtja ku konteksti etnik ka qenë, ha, diverse ose i shumë lojshëm, ka pas më pak distribuim. Dhe ato që kanë qenë zakonisht studio të profesorave të artit që kanë jetuar në ato banese. Domethënë, është shumë interesant me pa dhe në kuptim hapsinor, po në kuptim profesional, domethënë se cili aktivitet ku ka ndodhur dhe pse. Edhe në këtë proces e kemi shfrytzuar memorien, domethënë ideja e hartës mentale ose aktorëve që kanë studiuar, si Mon ose Ardita ose të tjerë, profesorë Ler, profesorë Dukaçene të tjerë, që kemi qenë prezant në ato vite, në ato shtëpi, njerëz të intervistuar, njerëz që kanë punuar, disa dokumente që i kemi gjetë ndërkohë, libri i Hajrulla Koliqit, Bajram Shatrit, Ziadin Bashit edhe disa dokumente të tjera. Dhe mandej që është përdhu harta e cila ka qenë vetëm, domethënë, për me reprezentu paralelizmi, nuk ka qenë më e rëndësishme, domethënë se çfarë funksioni ka pasë se cila pikë. Domethënë pjesa zyrtare ka qenë me të zezë, domethënë rrugët edhe pikat ose hapësirat e institucioneve publike, përderisa çdo pikë kuqe që e shihni andej nëpër hartë ose nëpër tepih në këtë rast, domethënë është pika ose pika hapsinore ose sateliti hapsinor në qytet ku ka ndodhur një aktivitet i caktuar. Me këtë rast kemi shku edhe me hulumtu edhe një prej shkollave shpia, që në këtë rast është shpia e Hertecve, në cilën ka qenë gjimnazi Sami Frashëri, ose dikur me emrin Ivo Dollari Bar, në shkollën të cilën edhe unë vetë kom qenë në vitin e 4, edhe e cila në atë kohë nuk ka pas as banka, as kurgjo, po ka qenë një shpi, e cila është ndërtu dhe është bogati për pronarin për me hy me jetu, edhe vetë ditë para se me hy me jetu, po e citoj tash prej intervistës, ka vendosur që me dhon shtëpinë e vet për shkollë. Edhe vajza e vet, duke qenë se ka studiu në gjim, ka është shkolluar në gjimnaz, ka shkuar në shkollë shtëpinë e vet. Edhe nuk kanë marrë pastrues ose menaxhues hapësirës, po ajo është kujdes non-stop për me pastru dhe për me menaxhu hapësinën, për të rishuar krejt aspektet e tjera komunale, i kanë mbuluar në pagesa për rrym, ngrohje edhe të tjera, i kanë mbuluar vet pronari i shkollës. Në fotografi e keni pronarin e shtëpisë, Aliu Artica edhe drejtorin e shkollës, profesorin tim të historisë, Sotrin Abdulgashi. Që ka ndodhër se kjo shpi është granatu gjatë luftës në vitin 1999 dhe pronari nuk ka desht me rindërtu dhe me hy me jetu aty dhe ka synu që me shëndru në muzej. Por në gjdo vit që ka pas zgjedhje, ka marrë shumë premtime dhe asnjëherë nuk ka ndodhë. Edhe shpresa është që kjo shtëpi një ditë do të jetë një muzej vogël, domethënë një shkollë shtëpi muzej për me shënu atë kohë. Në pjesën andaj po e shihni keni planimetrin veç për me kuptu, domethënë që madhësinë e klasave, edhe hapsinën që i dedikohet në nxënës në raport me normat që duhen me qenë, domethënë normat hapsinore për ne nxënës. Kjo është shtëpia sot me vet iniciativë, domethënë pronari e ka mbulu shtëpinë që me rujt prej rreshjeve, domethënë ndikimeve atmosferike dhe vazhdon me mbetë të tillë, domethënë në gjendje tepër të dëmtuar. Aspekti tjetër ka qenë aspekti se çysh kemi me brendu krejt komplet kët aktivitetin tonë në Bienale, po edhe vet vitet e 90-ta. Çka është një shenjë që na me një sen mund të thonë çfarë po dojmë. Edhe kemi mendu shumë edhe me Nitën, dizajnerën, po edhe me të tjerët kemi diskutu, edhe në fund kemi orën përfundim që po, nështë apri krejt elementeve që i përmendëm, që janë shumë të rëndësishme, nështë ta në kuptim vizual të branding edhe të PR, dhe më thonë këto mardhënjeve me publiku, në kërdoj me lezuni storjet caktume, sateliti ka qenë shumë i rëndësishme për neve, se një farë vrime, për i kana e kemi gjithë një farë ikje për i realitetit të zëmët, edhe realizimit të disa andrave tona. Në kuptim virtual. Edhe kjo ka qenë ideja pse Nita ka vendosur bashkë me neve mandej me shku me këtë dizajn, edhe në prodhimin e materialeve për paviljonin ku ka pas edhe kartolina, vazhdon me pas sepse do të dërgohen tutje të tjera. Gjithmonë ka dikon disa vrima satelitore, domethënë si një farë mundësie që çdo sen që kemi bërë dhe çdo aktivitet që vu ka qenë në farë mënyrë qysh me ik realitetit ose qysh me kundërshtu realitetin për me kriju qatë realitetin që na e kemi dorë hapësirën e lirë për me pas Kosovën e lirë, domethënë si hapësirë të tërësishme. Edhe në prapavi ose në vonë prapa kartolinave, në secilën prej tyre ka nga një rrëfim edhe dokumentim se ku është ai vend dhe pse, edhe nga një thënie për atë çështje. Ky është paviljoni realizuar me tre elemente, domethënë pasqyrja, sateliti edhe tepihu.
pasqyra për krijimin e kësaj idese hapësirës së madhe, sepse ëndrat tona nuk kanë shumë më nën, domethënë na kemi qenë të mbyllur në këto dhomat e shkollave, shtëpia ose shtëpia si institucione publike, por megjithatë kemi pas brenda tyre lirim edhe fizike, por më shumë lirim psikologjike për me vazhdu me ëndru dhe me kucu. Edhe ideja ka qenë që me kriju dhe që të rrethonin e qytetit të zbrazët, ku hapësirës publike që na si kemi shfrytzu brenda një kutije, kuptim iluzionit. E dyta, sateliti si i tillë, si stre, po në të njëjtën kohë si interpretim invers në tokë, sepse këto dritat në tokë që i keni interpretojnë satelitat hapsinore ose shkollat, shtëpia, që ato pikat hapsinore ku na kemi gjetë dritë, ku e kemi realizu që atë ëndrën tonë me shumë vështërsi. Edhe normalisht që këto e përbrendëson edhe e kontekstualizon vetë tipiu për mes hartës që e dokumenton komplet paralelizmin, me disa imazhe se qysh është realizu papilioni edhe mrenda edhe jashtë, prej asaj se çka po si koncept. Më mendojnë që jam shumë e lumtën që kemi mri, më thëmë 100%, është 95% me realizu ashtu si kemi dashtë, edhe ka qenë kogja interesant, sepse në Kosovë gjithmonë këto ëndrat e putibon projektet dyqysh zbehen edhe të shymën, kretë në fond se oferta ma e lirë dhe kur projekti zder që ke menu dhe djenë mare ma dhe i me thonë që a ki bo. Kështu që në këtë pikë mendoj që ka qenë i farlumëturi e lojtë vetë që kemi mri me voqë, ashtu që kemi mendu kretë prej fillimit. Kemi qenë shumë të lumtur edhe privilegjum që edhe para hapjes në ditën kur është juria ka shëtit në për paviljone, na ka vizitu presidenti Bienales, Paolo Parata, dhe është këthyt nesër më përsëri në hapjen zyrtare të paviljonit tonë, kjo është një moment nga prezenca ati në hapje. Me këtë ras, po du mi falendru krejt antarët e ekipit dhe bashkëpunëtorët që në njërat ndryshme kanë kontribu për me qenë edhe rëfimi, edhe paviljoni si aspekt fizik i realizum dhirin këtë pikë, sepse ideja pëse kemi mendu me qenë një ekip ma i qanë ka qenë ju e rasishme, sepse dikush mund me thonë pëse ka shumë njerëz në një hapsin ka së vogël 80 metra katror, dikush mund të vetë me të bo. Mendoj që frymat në dhetave, fryma kryesore në dhetave është fryma e aktivizmit, pjesmarjes edhe gjithë përfshirjes. Edhe për mu ka qenë shumë e rëndësishme që këtë frymë e sjellë dhe proces të paviljonit, që se cili me kontribu me ato se që ka mundet ma shumë në njërën e vetë, që rëfimi final me qeni kompletum. Edhe menoj që e kemi mri, edhe për andaj po du me shfrytzu këtë ras një falendru, edhe pjesë marsë të katedrës ku më punaj, profesorin duka qenë profesorin Ilir, Erblinin edhe Arditën, kolegët e tjera që vinë prej fakultetit, Borën, Dasarën, edhe Elisën edhe Ilirianën, po ashtu kolegët e mija nga Graci, Flaka, Donika edhe Gresa, Deja, po ashtu cila ka asistu më ndaj edhe në shumë qana tjera në proces, Nita si dizajnere, Era për PR-in, edhe nuk e dikon për shokzimin, edhe Meralin po të cilët po ashtu nga kanë ndihmu në procesin e vizualizimit. Kjo është veç me pa shpinë tonë, që ka qenë full of love, me plët dashni në dizën e hapjes, jam shumë e lumtën që përveç njerëzve që kam pas mundësi zyrtarisht me arse se jenë ftu prej Bienales zyrtarisht, kemi pas mundësi me pas ftesa zyrtare dhe për meqët e tonë, edhe meqët e mi, edhe kolegët ndryshëm ju kam përqiqë ftesës edhe kanarë dhe kur ma shumë nuk ka qeni mbushur papilioni i Kosovës me meqët e dashamirë dhe me dashni, edhe i falenderoj publikisht këto për pjesëmarrjen e tyre edhe për me gëzu këtë moment së bashku. Prej konceptit qyteti është gjithkon, që na e kemi prodhu pa dashje, edhe si në mënyrë mbijetese, kisha dash me dalë të koncepti i dashnis gjithkon, sepse benaj edhe besoj që nëse kishim qitë pak mëlmes dashnije në krejtë sanët që i bojmë, edhe i kishim bu me pak ma shumë vullnet edhe dëshirë në herë, edhe për kushtem qytetet tona, ambjente tona, kishim mi shërby shumë ma shumë njerëzve. Pse? Sepse vazhdoj me menu që shumë pak fjale dashni përdoret për folet për qytetin, edhe në kontekste zyrtare, edhe në shkollë, edhe gjithkona, zakonisht veç kritikujmë edhe zakonisht i shpesheri krymë punë nështë aveç teknikisht. Kështu që po menoj që pak dashni ma shumë nuk i bënë keq kërkujt, sepse na jemi të prirë nësi qenje njerëzore kur lidhemi me dikend ose me diqka, kujdesemi ma shumë, edhe ajo na kthehet edhe na bënë njerëz ma të mirë. Kështu që në këtë pikë na po vazhdoj me punu për paviljonin, halasë kërypuna paviljonit, jemi të e bo libri për paviljonin, bekem më falë,
nuk kam kry libri për hapje me shtatë. Ka shkun shtëp, nuk kryhet, po mjen kec, po flasim. Pse, përshkak që ne, masi veç nuk ka qenë libri gati në hapje, kemi vendosë që me shtu edhe një kapitull të libri, me shtu kapitullin e hapjes zyrtare, edhe disa rëfimeve që kanë dalë mas hapjes, perceptimit njerëzve për pavilionin, kështu që kjo ka marrë pak kohë, edhe këtu për shenjë njëtën dizajnerën, lejen edhe mu të punu më ta. Kështu që mesajë jem, ju mas pari për Kosovë, kësha pas që, duke synu me pas që do ditë qytjet e matë jetushme, në krejt platformat strategjike që i prodhojmë prej ministrive, komunave e të poshtë, edhe aktiviteteve në sektorin civil që i bojmë, menoj që ka ardhë koha me mendu për qytjetet të dashtëna, edhe që duke qenë që ju japim pak ma shumë dashni, mujnë me na këthy pak ma shumë dashni edhe për neve, vetë personalisht për dhe për njëni tjetërin, kështu që me dashni, falim derit.